Ne jemi familje madhe edhe po rritemi në fakt çdo ditë. Unë kam dy prindrit edhe jemi pesë fëmijë, jemi katër motra dhe një vlla. Secili kemi familje tona, fëmijët, kështu që tash edhe kur po mbledhemi, sidomos në për festa, ditëlindje, festa të ndryshme, po e shohim sa jemi rrit. Në familje, më falë se harrova me përmend, është edhe axha me familjen e saj, e tij, kështu që jemi familje bukur e madhe edhe qëndrojmë shumë pranë njëri tjetrit, mundohemi mi kalu kohë mjaftueshëm me njëri tjetrin, se tek e fundit që ato janë momentet që na mbesin në kujtim edhe janë më të mirat. Po për shkak edhe dinamikës, si që edhe ju po potencut, po është shumë vështirë me u mbledh edhe me kalu momente, kështu që kryesisht në për festa, pushime, mundohemi me u bo bashkë gjithë, edhe me udhtu, edhe me kalu mandej kohë sa ma shumë bashkë. Tregu që jeni familje.